që nëse keni ndorë një aparat telefonit celular, nga sot keni ndorë për mes këti aparati një armë për ta luftuar konkretisht korupcionin së bashku me ne. Kjo platform bënd mundur që ankesa apo denoncimi të shkojnë në të njëjtën kohë në katër drejtime të ndryshme, të katër këto drejtime janë të lidhura me njëra tjetrën dhe përgjegjësia për të trajtuar denoncimin shkon në nivelin më të lartë. Pra, tek zyra e kryeministrit, tek ministri i përgjegjës, tek departamenti antikorrupsion dhe tek salla operacionale e këti mjeti të ri që vjet sot në dispozicion për qytetarët. Ajo që e shoqëron këtë portal është një skuadër e tërë operacionale e cila do të punoj me dy turne për të siguruar ndjekjen e të gjitha denoncimeve dhe për të pasur nën kontroll të gjithë procesin 30 ditor të trajtimit të çdo denoncimi. 30 ditor është maksimumi, ndërkohë që në rast se ka denoncime që janë haptazi dhe qartazi flagrante, reagimi do të jetë i menjëhershëm.